Jemi pra duke u shoqëruar këtu me programin e mëngjesit në televizionin 21. Është koha që të jemi me mjeku në studio. Kemi thënë se sot do të flasim për infeksionet e fytit. E dim se këto ditë të cilat ndonjëherë kanë qenë të ftohta, ndonjëherë jo, ndoshta me temperatura shumë të ulta, por me prezencë të virusëve, të bakterieve të ndryshme, të cilat kanë shkaktuar probleme që disa muaj, nëse mund të themi kështu, po dëgjojmë ankesa personave të ndryshëm për shkak të gripeve të ndryshme, të ftofjeve të ndryshme. Është kohë e përshtatshme apo e vëlefshme pra për infeksionet të fytit në veçantë. E për këtë temë ne sot do të flasim edhe me doktoreshën që e kemi të ftuar në studio, Afërdita Kuqi Hyseni, e cila është specialiste e mikrobiologjisë klinike. Infeksionet e fytit në përgjithësi, infeksionet e shkaktuara me streptokok në veçantë, të cilat ndoshta janë më të shpeshta që paraqiten tek ne. Por informojmë edhe shikuesit tanë se emisioni është edhe sot i drejtë për drejtë, gjithë ju të cilët keni për të bërë pyetje rreth problemeve me fytin, rreth smundjeve të shpeshta të cilat ju paraqiten, natyrisht që mund ta bëni në 038-244-408 dhe 244-409. Besoj që do t'i kemi edhe numrat në ekran. Doktoresh, mirë mëngjesi, mirë se vjen emisionin tonë. Faleminderit për ftesën, mirë mëngjesi. Faleminderit edhe nga ana juaj. Pra, do të flasim për infeksionet e fytit në përgjithësi. Kush janë shkaktarët të cilët më shpesh shkaktojnë probleme me fytin, sidomos në këto ditë që spohiqen gripat fare? Para prakisht duhet të them diçka, që fyti është një region ku bëhet kryqëzimi i rrugëve të sistemit e tretjes dhe sistemit e frymarjes, të cilat janë në kontakte vazhdueshme me mjedisin e jashtëm. Në këtë region ekziston një grumbull indesh që quhen bajame apo tonzilla. Bajamet janë portë mbrojtëse e sistemit të sipërm respirator, ku dhe më thonë të gjitha ushqimet apo pluhuri apo të gjitha, para prakisht bëhet selektimi i tyre në këtë grumbull indesh apo si quhen ndryshe bajamet. Bajamet ka një rol të rëndësishëm në organizmin e njeriut, dhe më thonë janë port mbrojtëse dhe shumë ka një rëndësit e madhe në këtë region. Përveç, dhe më thonë, funksionit mekanik mbrojtës, këto ka një rëndësi të madhe sepse në këto organelet e vogla, si të thëmë, bëhet edhe prodhimi i disa llojet e qelizave, të cilat quhen limfocite dhe janë në limfocitet të cilat janë mbrojtëse për organizmin e njeriut, sidomos në sistemin imunitar. Përveç limfocitetve në bajame, kryohen edhe disa trupëtha mbrojtëse apo antitrupa. Bajamet, përveç që bëjmë prodhimin e këtyre qelizave imunitare, këto, kur kemi kontakt me bakterit apo viruset, funksioni tyre është glabërus. Dhe më thonë, ato shkatrojnë mikrobet dhe toksinat e tyre. Po, por ndonjëherë disa persona ndoshta sistemi i tyre imunitar më i dobët apo kanë probleme më të shpeshta, edhe pse me infeksionet e fytit ndoshta s'ka person që mund të ta kaloj një vit ndonjëherë nuk e ka ndonjë infeksion të fytit, por te disa persona më tepër te disa më pak. Pse vjen deri te këto infeksione? Zakonisht infeksionet e fytit janë të shprehura te moshat prej 5 deri 15 vite. Kjo mund të, përveç këtyre grup moshave mund të atakohet se cili person, po prioritet i këtyre grup moshave është që këta zakonisht jetojnë në kolektive, në bashkësin, sidomos këto grup mosha janë në kopshte, në shkolla, në kolektive. Pikrisht për këtë arsye janë me të atakuar në infekcionet e traktit e si përm respiratorë. Kush i shkakton këto infeksione më tepër? Infeksionet e traktit të sipërm respirator, në bazë të hulumtimeve dhe statistikave, 90% të rasteve janë infeksione virale, ndërsa vetëm 10% të rasteve janë infeksione bakteriale, ndërsa si patogen me i shpesht është streptokoku pyogen i grupës A. Fatkeqësisht, 90% të rasteve trajtohen me antibiotik. Vetëm 10% të rasteve trajtohen, do më thonë, në mënyrë simptomatike, ku është e kundërta e trajtimit adekuat.
kjo ka një rëndësi shumë të madhe, sidomos të keq përdorimi antibiotikëve në këtë në këtë situatë, më thonë të infekcionet e traktit e si për më respirator, ku shkaktar është virusi e trajtimi është me antibiotik. Që antibiotiku realisht nuk ndikon të virusit, për të bakterit? Asë njëherë nuk ndikon të bakterit. Se veprohet kështu? Të thotë këtë trajtim ndo njëherë, bëjmë edhe ne vetë për shumicin e rasteve, bëtë edhe me konsultat e mjekut, shkot një ftohje fytit dhe preferohet ndoshta kur infeksioni është më i madh, ka qelbosit, fytit apo? Zakonisht infeksionet e traktit të sipërm respirator të shkaktuara nga streptokoku pyogeni grupes A apo paraprakisht kërkohet të bëhet një strisho. Dhe në strisho aty verifikohet, do më thënë, është infekcion bakterial apo viral. Dhe asnjëherë të infekcionet e traktit të sipërm respirator të shkaktuara nga virusi nuk bëhet trajtim me antibiotik, sepse antibiotiku nuk lehtëson simptomat dhe nuk ndikon në këto infekcione, në përjashtim të bakterieve. Më thonë, të viruset duhet të kemi vetëm trajtim simptomatik. Më shumë lëngje, kur ka temperaturë, jepen analgjetikët dhe pikrish për këtë arsye, nuk kërkohet trajtim me antibiotik. Mund të flas pak për streptokokun si bakteri. Po, gjithsesi, meqense tash më e shpesht. Po. Si, domethënë në këtë periudhë ftohtë karakteristikë e infeksionit me virus është siç e thekëm ambientet e mbyllura. Dhe përhapja e infeksionit bëhet përmes rrugëve spërkloajrore, domethënë me kontakt më të afërt dhe mund të përhapet edhe përmes lodrave, përmes duarve, kryesisht me kontakt më të afërt. Streptokoku pyogeni grupes A është një kok gram pozitiv, është në formë të rrumbullakët, është në formë të vargjeve. Virulenca e kësaj bakterie kryesisht varet, do më thonë, si aftësia e bakteris për të shkaktuar një infekcion, varet prej strukturës molekulare të saj dhe lirimit e disa toksinave dhe enzimeve që i liron bakteria dhe shkakton infekcione. Toksinat të cilat i liron bakteria, jo ekzistojnë disa toksina, si që është toksina eritrogene, toksina streptolizina S dhe streptolizina 0, mandej është streptolizina A dhe B, është ADN-aza është një enzim dhe hyaluronidaza gjithashtu një enzim. Po, ndoshta mos flasim shumë edhe për përbërjen, sepse edhe shumë vështirë do të thotë edhe e kuptojmë ne përbërjen e kësaj. Por është shumë e rëndësishme të dihet se pse streptokokë në fakt më shpesh shkakton probleme me fytin dhe në çfarë temperaturë mbjeton, si mund shkatërrohet, çka duhet të bëjmë që ta eliminojmë nga organizmi kur e kemi atë. Zakonisht hap i parë për trajtimin e një infekcioni me streptokok pyogen të grupes A, si që cika dhe me herët është së pari të merret një strisho. Merret strisho, identifikohet bakteria, punohet antibiograma dhe në bazë të antibiogramës atëherë fillohet trajtimi për këtë bakterie. Kjo jeton në kushtet e ambientit. Nuk do të thotë që kërkon kushte të ftohta që është, do më thonë, në bazë të statistika o verifikohet më shumë në ditët të ftohta, po pikrisht për hapja infekcionit është zakonisht në ambientet e mbyllura dhe për këtë arsye epidemiologia e këti infekcioni zakonisht është në ditët e ftohta. Jo që kërkon kushte adekuate për rritje në kësaj bakterie në këto temperatura, po pikrisht është ambienti mbyllur dhe kontakti me jafërt me personat e sëmuar, kemi raste me të shpeshta të infekcionit me këtë bakterie. Si trajtohet në fakt? Çka duhet bërë? Paraprakisht, trajtimi i streptokokut pyogen i grupes A është antibiotiku. Kryesisht janë preparatet e penicilines. Preparatet e penicilines, paraprakisht pacienti duhet të qëndroj në regjim shtrati, në një dhomë të aerosur mirë, të pushoj, dhe trajtimi me antibiotik. Antibiotikë duhet të përdoren maksimumi 10 ditë, 8 deri 10 ditë. Dhe duhet të respektohet rigorizisht, do më thonë, periudha e marjes e antibiotikut. Kjo ka një, do më thonë, një të madhe. Shambull peceku, shambull një antibiotik,
Nëse është në prospekt e shënuar që duhet e merë gjithë 8 orë, atëherë duhet gjithsesi ky orar i marrjes së antibiotikut të respektohet. Arsyeja është që kozgjatja e substancës aktive të antibiotikut në qarkullim është në periudhën 8 orëshe. Nëse ne marrim pas 10 orëve apo pas 12 orëve, atëherë nuk do të ndikoj. Bakteria cila veç ka fillu të shkatrohet, reaktivizohet dhe mandej kemi problem me trajtimin e me tutjeshëm. Rëndësit e madhe shumë ka kjo, sepse mund të krijohet rezistencë mandejnë antibiotik. Shpesh na kemi raste kur thonë që pas 3-4 dite me trajtime antibiotik, fëmiu është bërë mirë dhe ne kemi ndalë antibiotikun. Kjo ndodhë shumë shpesh. Kjo ka një rizik shumë të madhë, sepse pas 3-4 dite gjendja klinike pacientit përmirësohet, dhe më thonë, kalojnë simptomat klinike, po bakteria ende nuk është shkatruar. Dhe më thonë, e kemi në fazën e qetësisë. Në këto rase është reaktivizimi i bakterës e cila është më e rrezikshme për trajtim. Mandej, pacientin e gjen në një imunitet më të zvogluar, bakteria shumë shpejt gjen forcën dhe reaktivizohet, në atë rast e njeh pak antibiotikun dhe mund të krijohet një rezistencë ndaj antibiotikut. Po, si duken simptomat e personave të cilët e kanë streptokokën, infekcionin me... Shenjat klinike të një pacienti i cili është i atakuar me streptokok pyogen të grupës A është dhimbja e fytit, gëlltitje e vështirësuar, mandej ka dhimbje koke, dhimbje muskujve, temperatur, disa herë kemi edhe dhimbje barku, shpesh herë të femijet kemi edhe disa ndryshime në lekur. Desha ta cek ma herët toksinat e streptokokut pikrish për këtë arsye, se egzistojnë disa toksina eritrogene të cilat pikrish shkaktojnë këto probleme. Po, mirë, thamë se kemi këtë emision gjithashtu edhe me telefonues. Do të shohim në qovë se veç prej tani mund të marim disa nga telefonues të ata të cilet kam për të bërë pyetje rreth problemeve me fytin, me infekcionet, me streptokokën në përgjithësi. Pak hapsir, pak minuta natyrisht që do t'i kushtojmë edhe për ata. Nuk e di nëse e kemi telefonuesin e parë. Kemi do të thotë, mirë, mora një informat, faleminderit. Alo, mirë, mëngjesi. Në mëngjesi, ju përshëndesim. Ka kam një dhimbje, po jam bo për ati, o bo burën për ati, që ta shpjohet barki, i kam thënë ka bakterin, barë. E që ta që kam dalu këtë i lasë, me di shka pipinjit barki, shumë. Zonja po fletë për infekcionin e barkë, ne po flasim për fytin, sot zonjë. Infekcionin e fytit është tema e sotme. Në vjen keq, e kemi të pamundur që doktoresha tja përgjigje për një tem tjetër, po lusë gjithë juve të cilit keni për të bërë pyetje, pra infekcionet e fytit është tema e sotme dhe mundësisht të jeni në tem në mënyrë që ta shfrytëzojmë edhe kohën edhe minutat që doktoresha tja përgjigje sa më shumë për ata të cilit ka nevoj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim apo cila është pyetja juaj? Edhe ja ullë zërin televizorit, mundësisht. Një dita. Po du me fytë doktorisën, pi fytit jam e smurë. Ullja zërin televizorit. Se janë alë. Jam që një vjetë e smurë në për njështë të shkullë. Tam të vjetit po pi e po marve shtashke, një kësia dhe apetë. Shtashe dhe kuali më ka qitë po mylëti. Mund të nga të regosh më detajisht cili është problemi me fytin që e keni? Kënë do një informacion më... Shë dhe të? Po fytin si ti po më dhem, në kollë të fljot, edhe kollim që në hem me vjem, hem së më nëllit kollis. Mirë zonjë, falem derit për telefonatën. Ke përgjigje, doktoresh? Falenderoj zonjen, unë i këshilloj që ajo para prakisht të bëj një strisho fyti dhe gjithësësi të bëj edhe një asto. E ceku këtë për arsye që
nëse kemi kontakt me streptokokun pyogen të grupës A, më thonë pas 3 jave, do të kemi titrin e antitrupave të streptolizinës 0 të rritur. Më thonë, asto dohet të është e rritur. Shpesh kemi raste në këtë aspekt. Unë zojen e këshiloj që të bëjë një strishofyti, për juda e cila e ceku një vit, ka probleme me fyt, unë mendoj që nuk është shkaktar streptokoku pyogeni grupës A. Më thonë, streptokoku nuk kalon e kronicitet. Më thonë, është një periudhë me shkurtër, por kjo lëm pasoja. Lëm pasoja për tërë jetën, nëse nuk trajtohet mirë, si që të seka ato toksinat, kur lirohen nga bakteria, organizmi sensibilizohet dhe mundohet i sulmoj, dhe ndaj këtyne toksinave lirohen disa antitrupa. Pikrish ndaj streptolizinës 0, kryohen antitrupat antistreptolizin, ku këtë mund të detektojmë, dhe më thonë, pozitivitetin e saj me analizën e asës. Dhe qëfar bën këto probleme që i shka këtonë, qëfar bënd të utje, qëfar problemi lënë organizmet? Po, kjo lënë organizm, dhe më thonë, nëse nuk trajtohet me antibiotik, si që të sekem në periudhën 8-10 dit, në shkatrimin e saj, këta antitrupa kryojnë disa sekuela, apo lojnë gjurëm, pikrisht lojnë gjurëm në njëje, ku pas një kohë, dhe më thonë, në Kosovë edhe në përgjësi në botë, është i shprehur, si që seket në popull, reuma apo ethet reumatike, përveç kësaj shkakton probleme edhe në zemër, e cili shkakton endokardit, dhe në veshka glomerulonefrit. Pikrish për këtë arsye kërkohet trajtim, rigoroz, adekuat, me antibiotikun adekuat, sepse le pasoja për tërë jetën, ku si që cekëm janë ethet reumatike, janë glomerulonefriti dhe endokarditi. Ka personat të shumë të cilë qysh në fëmiri kanë pas probleme me streptokokon dhe ndoshtë ndonjerë dhe është neglizhuar, nuk është trajtuar që është duhet. Pikrisht është kjo arsyeja që mandej pasojat i vuajnë për tërë jetën. Kur fillojnë këto probleme, apo a fillojnë të se cili persona, më varet nga imuniteti? Pikrish varet nga imuniteti. Dhe më thonë, varet nga imuniteti, se, dhe më thonë, nëse e ki imunitetin e fort, atër kryon antitrupa dhe edhe vetë organizmi mundohet i sulmoj. Po, zakonisht, kjo lem pasoja, arsyja është që, si që të sekem, rastet më të shpesht a janë të femijet. Ata e kanë imunitetin pak më të dopet, dhe nëse nuk është trajtimi adekuat, atëherë do të lëm pasoja për tërë jetën. Mirë? Zakonisht trajtimi të këto rastet kronike, nëse aso është të rritur, atëherë bëhet trajtimi me ekstensilin, të më thonë qdo 21 dit dhe për cilët aso. Po, aso, analiza aso, stregon të thotë edhe për një streptokok që ka qenë aktiv dhe në mosha më të hershme, detekton të gjitha këto dhe atregon për problemet që mund të jenë organizm kë analizë. Shpesh kemi raste kur vinë edhe, dhe më thonë, punohet strisho, një kësisht kërkuat edhe aso nga klinicisti. Por, kur tek mikrobiologu del strisho, më thonë, streptokok pyogeni grupës A na izolohet, atëhere pytja e prindit është, pse doktorish kur streptokokun e kemi prezent dhe aso është negative. Kjo është arsyja që aso në fazat fillestare të infekcionit nuk rritet. Kjo kërkon një periudh kohore deri sa të rritet titri antitrupave. Më thonë, para prakisht është organizmi e sulmon infekcionin me kryimin antitrupave dhe kryon antistreptolizina 0, ku kjo detektohet 3-4 javë pas infekcionit. Dhe nëse nuk trajtohet prap, atëher asto gjithëher do rritet, se përse do të kemi kryim të antitrupave antistreptolizin 0. Po. Mirë, nëse kemi prap telefonuesin tjetër, do të amarim, alo? Alo, mirë, mëngjesi. Regjia, kemi telefonuës, ju lutë me informoni? Po. Po atëherë, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, da shumë mirë mëngjesi, kështë e kam një vajzë, dhe vajzës 5 vjeçare. E ndikon infekcionet 3-4 herë në vetë me bëjamës. A i ndikojnë ato për me u zhvillu fëmija me u rritë në vetë 7 shkurës? Nësë kjo është brenga për një zhvillim të mësë mbetë 7 shkurët.
Mirë, zotri, doktoresh, nëse keni për të bërë pyetje shtesë, ju intereson diçka? Jo, zotri, unë e përshëndes, po kjo nuk ndikon. Më thonë, në zhvillimin e rritjes të nuk ndikon. Më thonë, kjo lën pasojat të tjera. Qka duhet bërë? Keni këshilë për të zotri? Në këto raste, duhet të, dhe më thonë, të paraprakisht, në momentin që vrenë të fëmiu shenjat klinike, duhet të bëtë strishot të detektohet është streptokoku piogeni grupes A, të trajtohet në mënyrë adekuate me antibiotikun adekuat dhe të përcillet titri i antistreptolizine 0. Dhe më thonë të përsëritet ASO. Nëse mbrenda 4-5 do më thonë brenda vitit ka 4-5 episodet e atakimit me streptokok piogen të grupes A, atëherë edhe bajomet nëse i ka hiperemike, atëherë konsultuat edhe otorinolaringologu, do më thonë kirurgu otorinolaringolog, nëse është do më thonë ajo vatër si burim i infekcionit, atëherë duhet edhe ne të hiqen tërsisht. Edhe një telefonue si më duket përna pret, alo? Alo, apo në dhe gjënë? Po, alo. Mirë më gjese. Desha një pytje për doktoreshën. Nëse njëherë është bëzë trisho e fytit, edhe ka dalë kërë e streptokoku B. Edhe kemi marë terapinë adekuate në basë antibiogramit. Dhe në basë dy jave prapë kërë përsëritet në basë terapisë. A mund të shërohet plëtsisht? Po, kjo mund të shërohet plëtsisht. Arsyja, si që të si ka dhe me heret, shpesh kemi raste kur përsëritet infekcioni, dhe më thonë kemi reinfekcion, zakonisht neve në ndodhë të ato rastet kur pacienti nuk e ka marë terapin në kohën e duhur. Si që të seka, periudha kohore e substancës aktive të antibiotikut, në gjak shambull për marrë është 8 orë. Gjithëherë duhet të respektohet ky orar i marjes së dozës së antibiotikut. Kjo shërohet plotësisht nëse vazhdohet prap me trajtimin me terapin adekuate, me antibiotikun adekuat. A do të thotë që nuk paraqitet më pas mund të kesh njëherë një infekcion me streptokok dhe s'do të thotë që të paraqitet sërish të shërohet për gjithmonë? Jo, asë njëherë. Vëtë një person që e ka njëherë? Një person, nëse ka njëherë infekcion me streptokok piogen të grupes A, pas një kohë, nëse do të ketë kontakt me një person tjetër i cili është ismur nga ky infekcion, dhe më thonë, nuk len imunitet. Dua ta cikë këtë që streptokoku nuk len imunitet. Më thonë, nëse ki kontakt me një person të sëmur, prap do të sëmur, shënga kjo. Po, në qovë se je i kujdes që më do të thotë dhe e respektor marin antibiotikut, a mund të le pa pasoja, do të thotë? Jo, asë njëre. Streptokoku gjithë dhe herë shkakton pasoja? Jo, nuk shkakton pasoja gjithë dhe herë. Jo, nëse trajtohet në mënyrë adekuate dhe, do më thonë, detektohet me ko, trajtohet në mënyrë adekuate, nuk len pasoja. Kjo që nga e mire e saj. Po. Nëse është një telefonues, alo? Alo, për shëndetje. Me mëngjesi. Mirë mëngjesi dhe juve. Mëngjesi për doktoreshën? Betëm urdra. U shkupot linja, e presim sërish në telefonoj. Është dikush tjetër që po pretë të bëj pytje? Alo? Për shëndetje. Një pytje doktoreshën. Po? E kam një fëmi 2 vjetë e gjysë, dhe ka shërja kolin. Më intereson si ka mujt me marë, se është halam të pampirëse. E shërja kolin? Po. Edhe kisha pas me qef me ditë pak ma shumë, që ka ndikon të eksismi, si mund të jetët, kështu. Po. Falem dirit. Ndojnë se tem tjetër, por ndo është ati përgjigjen i zonjës. Me qënë që jeni mikrobiologe dhe mund t'i përgjigjen i në këto pytje. E falenderoj për thirrjen zonjën. Escherichia coli është një bakterje e cila është florë normale në traktin gastrointestinal. Fëmiu e ceku që është 2 vjetë e gjysë është me pampers. Escherichia coli është një bakterje e cila të infekcionet, dhe më thonë shkakton, infekcionet të traktit urinarë. Dhe në këtë rast, fëmiu e ceku është me pampers, vetëm dua, po pasi që iku nga linja, kisha pas dëshirë të pyetje që a ka shenja klinike fëmiu.
se në rastet kur nuk ka shenja klinike dhe e ka bo vetëm si rutin urinokulturën dhe është izolu Escherichia coli, atë nuk paraqet problem. Po e zëm që ka dhe probleme në këtë vretë infekcioni? Para prakisht, si moster duhet e meret urina e mëngjesit, dhe më thonë para prakisht fëmijë duhet e pastruat mirë, meret mostra e urines e mëngjesit, zakonisht meret vrushkulli i mesëm, dhe nëse kemi izolim të bakterjes, të Escherichia coli. Do më thonë, këtu ne në mikrobiologi cekum edhe numrin e bakterjeve, kjo ka rëndësi shumë të madhe. Se shpesher kemi pak kolonin rritje, dhe këto zakonisht i trajtojmë si kontaminimi mundshëm. Gjithëherë, do më thonë, mbi 100.000 atëherë konsiderohet si bakterje patogjene që e shkakton atë infekcion, edhe këtu ceku që në momentin që izolohet Escherichia coli në traktin urinar, duhet të t'i përmbajmë regullit në trajtimin me antibiotik në mënyrë rigoroze. Shkakton problemet më dha më pas Escherichia coli kur veçosht? Shkakton infekcion... Sepse dhe persona që infektohen me këtë bakterje ko pas ko e kam prezente në organizëm. Po. Në pikrish rëceku këtë që duhet trajtimit të jetë adekuat për qërënjosjen e kësaj bakterje. Më duket se dhatë mjaft informacione sa i përket të streptokokut, por jo vetëm streptokoku mund të jetë shkaktar infekcioneve të shpesht atë pytit. Kush tjetër e shkakton pashtu shpesh një infekcion i cili gjithashtu është i përsëritur dhe paraqet probleme permanente? Po, si që ceka dhe me heret, infekcionet e traktit e sipërm respirator, po sa qëristin infekcionet e fytit, janë patologjit me të shpeshta, zakonisht në ditët e ftohta. Por e ceka që, si shkaktar përveç streptokokut piogen të grupës A, janë edhe 90% të rasteve viruset. Viruset, si që është adenovirusi, koksakivirusi, Epstein-Barr virusi. Do të shumë të shpesht e janë viruset. 90% të rasteve janë shkaktar infekcionet virusale. Dhe më thonë, virusi e shkakton infekcionin e traktit e sipërm respirator, i cili zakonisht për cilët, thuj se shenjat klinike i kanë të gjithët të njëjta. Dhe më thonë, me streptokokun piogen. Po, kjo shumë e rëndësi. Në shqyqim të pare dhe me shenjat klinike, ne asë njëherë nuk mund të themi që është infekcion bakterial apo viral. Pa verifikimin me strisho të fytit. Pse ne kur shkojmë tek mjeku, tek specialisti i praksisë përgjithshme, kur kemi probleme tila, në një farë mënyrë diagnostifikojnë është virusale, thotë dhe s'ka nevojt përdorët antibiotik, apo është bakteriale shkruat antibiotiku. Si e vrejnë ata? Zakoni e ceka që shenjat klinike janë të pothuajse të njëjta. Më thonë, edhe të infekcionet me virus është dhimbje fyti, gëltitje vështirësuar, mund të kryot edhe qelb, dhimbje muskujve të gjitha. Po, detektimi 100% i është infekcion viral apo bakterial, mund të detektuot vetëm përmes analizës. Që shumë rral kërkohet një strisho e fytit? Që shumë rral kërkohet, është një... Se po veprota dhe kështu, sepse ju e tha dheri më tani se problemet dhe pasojat mund të jenë të mëdha, dhe të kështu që në qovë se nuk diagnostifikohet edhe mund të neglizhohet në një farë mëyre. Po, shumë. Shumë mund të neglizhohet në këtë rast. Më thonë, e cika dhe me heret, 90% të rasteve për shkakton virusi, 10% e shkakton bakteria, 90% të rasteve të ne trajtohet me antibiotik. Thonë, është një trajtim jo adekuat. Se po veprojmë ne jo në njërën e duhur atëherë. Besoj që ka dhe mjatë mikrobiolog, besoj që duhet të jetë një bashkëpunim shumë i mirë, edhe një zinxhir nëse mund të themi në mes mjekëve. Shpeshherë, unë e mendoj në këtë se neglizhohet për arsye që mendohet që mos humbë në kohë. Nëse është streptokok, fillohet trajtimi sa më shpejt me antibiotik, edhe zakonisht për ju, dhe më thonë, kur kërkohet një strisho, është një periudhë procedure për raportimin e rezultatit, ku kërkohet 24 dhe 28 orë për të raportuar një rezultat për këtë analizë. Shumë të nehera o klinicisti ende pa e marë rezultatin, apo nuk kërkohet, fillon me trajtimin me antibiotik për arsye që të përfiton në kohë për trajtimin e këti infekcioni. Një i mire e shumë të këqia tjera. Një i mire e shumë të këqia. Po, në rastet kur është infekcioni me virus dhe paraqitet edhe qelbi, asater ju si mikrobiologes preferoni antibiotikën? Në rastet kur është infekcion viral,
asnjëherë nuk kërkohet trajtim antibiotik. Qelbi sprishkun? Antibiotiku nuk vepron në virus. Asnjëherë, nuk lecon shenjat klinike. Dhe më thonë, të këto raste duhet të përdoret më shumë langje, nëse ka temperaturë përdoren antibiotikët, përdoren më shumë langje, arsyeja është që mos të dehidrohet për shkak të temperaturës. Asnjëherë antibiotik. Kish përdorimi i antibiotikëve është shumë i madh. Është shumë i madh, domethënë është një rrezik global. Është një rrezik global për rezistencën e bakterieve ndaj antibiotikëve. Në një të ardhme të afërt, domethënë pritet që do të ketë një rezistencë mjaft të shtuar të antibiotikëve në bakterie. Pikrisht arsyeja është që kompanitë farmaceutike në 20 vitet e fundit nuk kanë krijuar antibiotik të ri, ndërsa çdo ditë kemi rritje të shtameve të bakterive rezistente ndaj antibiotikve. Pikrisht është kjo arsyeja që është keq përdorimi antibiotikve. Përdor antibiotikët kur nuk është nevoja, bakteria njeh atë antibiotik dhe pas një kohë, më thonë, krijohet rezistencë. Kur ke nevoj, nuk vepron. Se kryen punën e duhur, po. Personat të cilët kanë probleme të shpeshta me bajamet apo të nxillët që përmendet edhe ju, dhe këto infekcione paraqiten shumë shpesh, bëhet vatra apo burimi infekcionit, preferohet të hiqen bajamet apo... Nëse kemi 5 apo 6 epizode mbrenda vitit, atëherë duhet të largohen. Nëse janë hiperemike, ato veç që janë burimi infekcionit, më thonë, është imuniteti më i dobët, e cika që bajamet janë portë mbrojtëse organizmit të njeriut. Për të mos kalu në rrugët e poshtme. Po me rastin e heqjes më pas ftohjet, infekcionet e rrugëve të poshtme të frymarrjes, bronhitet konkretisht, janë shumë të shpeshta. Po pikrisht për këtë arsye e cika që bajamet janë portë mbrojtëse e traktit të sipërm respirator. Derisa nuk infektohen shpesh. Në momentin kur largohen të tërat, atëherë personat janë më të ndishëm në infekcione. Po dhe duhet të kenë një preventiv me të shtuar. Po, ka shumë personat të cilët janë të ndjeshëm do të dhe nga një ftohje e fytit, nga një infekcion, gjithashtu i fytit, infekcioni vazhdon tutje dhe në rrugët e poshtme të frymarrjes, ku problemet janë më pas më të mëdha. Mund të jetë dhe streptokoku njëri nga këta që të shkaktohet bronhiti dhe qka duhet bërë, që këfar preferoni ju në rastet të tila, kur infekcioni nuk mbetet të këfyti? Po gjithësësi, do më thonë, nëse nuk trajtohet, atëher kalon edhe në rrugët e poshtme respiratore, atëher kërkohet edhe një radiografi e mushkrive dhe konsulta me pediatrin dhe gjithësësi trajtim me antibiotik. Mirë, kemi prap telefonuesi më duket, alo? Do t'i marim telefonuesi të fundit për ditën e sotme dhe disa prej tyre, alo? Alo? Mirë më njësi. Mirë më nxësi. Mirë më nxësi. Po, ju dëzhojmë, keni pytje. Ju përshëndes. Falem djerit. Përshëndes, doktor Rishë. Ndesha t'japoj një pytje, doktor Rishës. Po? Kam posë djonim 10 vjeqarë, tash është 24 vjeqarë, ka qeni prej kur për jetë e reumatike në mushën 10 vjeqare. Oshë trajtu me eksentilien për 5 vite. Nga ka qenë bikësyre në doktor Rishës me vete Kelmendi, cilën e përshëndes. Tash të djali është mirë dhe kështu e ka imunitetin të fort, si thëjmë ne nuk dërzuhet për qëfar do gripi apo virusi. Dhe shta me pytë se qam është mendimi e ta, me ndonë të se ajo është trajtu edhe e ka kalu këtë farë krize. Pasi është trajtu 5 vite, kërë ka bohe analizat e fundi, doktor Resha i ka thonë se ke kalu këtë krizë me sukses. Mirë, falem dirit për telefonatën. Falem dëroj zonjen, po është pytje me vend. Do më thonë, nëse trajtohet në mënyrë adekuate, edhe pas, do më thonë, ankesave të cilat kalën gjurmë streptokoku, atëherë, është okej me trajtimin dhe nuk do të ketë probleme. Do të pas kanë kaluar 5 vite, ku personi ka fituar imunitet. Mirë, me edhe një tjetër telefonues për në apret në duket, përshëndetje? Përshëndetje, ju përshëndes. Faleminderit. Alo?
Po ju dëgjojmë, pyetja juaj? Ju përshëndes juve dhe mjekën studio. Faleminderit edhe një herë, keni pyetje? Po, dashta me pyetën e kam vajzën 8 vjeçare. Na jetojnë në Zvicër. Unë në Kosovë kum kontrolu vajzën edhe këtu. Atje më kanë thonë për në aparacion, se pi pengon edhe është e dopt. Kush po i pengon? Qëfar problemi ka vajzën? I ko e kerenik të tretë. Po? Po një njërë në shumë, është e dopt. A mund me konën pi kerenikve me nejtën e dopt shumë? E mjekët e tjerë, se tha që dy palë mjekë keni kontroluar, ata e kanë thënë të kundërton? Jo, këtu më kanë thënë që është dukështë të vetë mjeki për fytë qka ashtën, i fytit, a mjeki fmive bashka e këqyrë, ka thënën, me konë si të në vend, me konë fmija jamën e nuk e bëj aparacion, priti, se nuk ka mirë dhe aparacioni i fytit me bo. E ma kjo pënin erë na shumë, a mën me konë për i fytit, kere nik e treti kohë. E të qartë ishte. Faleminderit zonjë, ju përshëndesim. Faleminderit qofshi, ju përshëndesim. Gjithë mirat. E falenderoj zojen, unë e kom një përgjigje për këtë, si që cika që streptokoku piogen, në fakt infekcionet e traktit të sipërm respirator të shkaktuar nga streptokoku piogen i grupes A nuk janë kronike. Dhe më thonë, nuk është shkaktar kjo infekcion i cili fëmiu i zojes është me i dopt, nuk ka imunitet, ndjen erna, jo. Ajo nuk është, dhe më thonë, si pasoj infekcionit me streptokok nuk është. E ceku që është kroniku i tretë, apo bajan e tretë. Po, në mjekësi quhet adenoid. Ajo në, dhe më thonë, nëse ka probleme, atëherë duhet të largohet, nëse jo, jo. Që, si që cika... Po probleme cilat janë për zonjën? Dhe cilat janë problemet në këso raste, qka konsideroni problem? Problem... Ftofjet e shpeshta, a? Po, ftofjet e shpeshta, pikrish për këtë arsye. Dhe kërkohet trajtim... Vetëm të ato raste kur ka shenja klinike në këtë rast, edhe nuk besoj që është shkaktar infekcioni fytit me ankesat që i ciku i zoja. Jemi në fund bisedës, të mos e lëm pa i përmend edhe etet hemoragjike të cilat do të vinë si pasoje e streptokokut infekcioneve të fytit. Janë këto të patrajtuara, apo pse ndodhë kështu? Këto nuk janë të patrajtuara, po arsyeja është që diagnostifikohen vonë. Ethet reumatike. Më thënë, si që ceka 3-4 javë pas infekcionit me streptokok, veç fillon rritja e titrit e antitrupave. Dhe nuk është që nuk ka trajtim, po diagnostika gjithherë është vonte ethet reumatike. Pikrisht të artritet, të endokarditet, të glomerulonefritet. Më thënë, atëhere, më thënë, kur shfaqen shenjat klinike është vonë. Qka duhet bërë që të mos zvijë dritetet reumatika, apo në qovë se vesh paracitën, si duhet trajtuar ato? Gjithse si duhet trajtuar me antibiotik. Me antibiotik në mënyrë rigoroze. Kjo është këshila ime. Në më thonë, se pari duhet të diagnostifikohet është, apo nuk është streptokok, ma ndetë të trajtuat në mënyrë adekuate me... A lëm pasoja këto jetet reumatike? Jo. Jo, nuk lëm pasoja. Mhm. Odhët nuk janë të rezikshme? Nuk janë të rezikshme. Zakonisht e këto të glomerulonefritet, shpesh kemi raste, më thonë, ku shenjat klinike të glomerulonefritet të shkaktuar nga streptokoku piogen i grupes A, i cili është një shtam me specifik, shtam nefritogen, ku atakon glomerulonefritet, të këto raste kemi, dhe më thonë, shenjat klinike të pacientit janë hipertensioni, edema, hematuri, proteinuri. Në më thonë këto raste, na në urin nuk kemi izolim të streptokoku të piogen të grupes A, po shenjat klinike janë këto, edhe në analizën e urinës kemi prezencen e eritrociteve dhe të proteinave në urin. Doktoresh, këtu du të apërfundojmë bisedën e sotme. Faleminderit shumë për këshillat që i dhatë për shikuesit tanë. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Gjithashtu.